Përshëndetje, javë të mbarë. Unë jam Nula, parashikuese e fatit me letra tarot dhe me fixhan. Atëherë në postimin tim të fundit, ju lash të zgjidhni doni parashikim me letra tarot apo me fixhan, dhe më të shumtit të zgjodhën letra. Kështu që në këtë video do bëjmë një lexim, një hapje të përgjithshme me energji të përgjithshme. Të shikojmë në përgjithësi për çështje personale, çështje pune, ekonomie apo edhe çështje shëndetësore. Çfarë të na thon letrat? Ja të shikojmë atëherë. Unë do i drejtohem kryesisht të vajzave kur të referohem çështjeve personale, por djemt ose do ta marrin siç është ose do ta kthejnë, pra do i kthejnë ato energjit personat në mënyrën që dy përshtatet atyre. Tani këto letra ranë vetë, kështu që do i shikojmë. Atëherë për disa shikoj vëzhgime, tani secili do ta mbështas me situatën e tij. Ku mendon se mund të ketë vëzhgim, qoftë në punë, qoftë marrëdhënie personale. Për disa ka vëzhgim, për disa ka një frikë, një pamundësi për të vepruar diku ku beson secili se i përshtatet situatën e tij. Sepse është e përgjithshme, ku i përshtatet gjithë secili, qoftë në punë, qoftë në personale. Ndërsa të tjerë do arrini qëllime, realizoni ëndra, kryesisht në ekonomi, në punë, në ndaj kupave dhe asi i monedhave, do hapet një derë e artë, do thosha, për më të shumtit, qoftë në punë, në studime, shkollë, me diçka që mund të ketë bëjë me ndonjë shtet tjetër, diçka që doni të merrni të arrini, dokumenta, çështje ligjore, çado qoftë. Shikoj që do arrini atë çfarë doni. Do përmirësohet gjendja ekonomike shumë, do keni mundësi të reja, disa një vend të ri pune, disa ngritje ekonomike, vështirësitë do largohen, çado qofshin, dhe do vinë mundësi të reja shumë të mira. Tani këto ora në vetë, le të shikojmë në hapjen që do bëjmë se çfarë do na thonë letrat. Hajde ta shikojmë edhe këtë me qira vetë, vështirësi në ekonomi. Kujdes me shpenzimet, do thosha, por me tre karta që ranë më përpara kjo do iki. Nuk ka kjo më shumë fuqi si kartë se sa ato tre që hodhën pak më që ranë, më saktë pak më përpara. Pesha thot kujdes, kush e ka kaluar të vështirësi, do ketë atë ngritje që tham pak më përpara. Sa i përket çështjeve shëndetësore, kujdes me lodhjen, mundimet, do thosha disa nga ju dhe me këmbët të gjunjët më tepër. Secili le të mendoj problemin që shqetëson, çështjen që shqetëson e mundon, dhe le të dëgjoj letrat për atë gjë. Për atë që ai ka në mendje. Gjithë secili nga ju. Mbretëresha e shpatave. Nëse janë tani duke më dëgjuar goca të shenjave të ajrit, binjak, peshore, ujor, ose shëndentin hënën apo afërditën, dëgjoni me vëmendje sepse kjo ju prek më tepër nga sa prek të tjerët. Pra ju kap si lexim. Edhe të thosha kryesisht gocat, megjithëse na ra mbretëresha, po pse jo dhe çunat nëse e kthejmë atë energjinë, figurën. Do thosha që po kaloni një periudhë me një ftohtësi, një mungesë dëshire për çdo gjë, sikur jeni mbyllur në vetvete. Disa mendoni diçka që është larg. Ju ndan një rrugë. Janë të shumta energjitë, sepse është e përgjithshme. Të tjerë keni debatuar, keni kaluar diçka të vështirë. Të tjerë mendoni diçka që doni të arrini, qoftë në punë, në ekonomi, qoftë në marrëdhënie personale. Do ta shikojmë në përgjithësi, do ta shikojmë. Atëherë, goca, më të shumta të gocave, goca që thash në shenjat e ajrit, për 2 ditë ose 2 javë do merrni një mesazh
që keni kohë që e prisni. Një mesazh të bukur, pozitiv, që më tepër ka të bëjë me çështje personale, dashurie. Pra një mesazh dashurie, një mesazh erotik. Dhe më tepër gocat që janë zënë, kanë debatuar, kanë kaluar një gjë të tillë pra me personin që intereson. Shikoj që do merret një vendim i rëndësishëm dhe do keni një fillim të ri për rreth 3 javë. Keni kaluar mërzitje, zhgënjim, i keni humbur shpresat shumë herë, por prapë është një shpresë që ndriçon atë errësirën që ndjeni brenda vetes. Shikoj që do shpërbleni dhe për përpjekjet që keni bërë. Do ndryshojnë gjërat shumë pozitivisht. Është e përgjithshme, është për të gjithë, por i drejtohet më tepër gocave që janë në shenjat e ajrit, siç thash, edhe çunave nëse e kthejmë atë energjinë, figurën e kartës, po që më tepër po flas për gocat në shenjat e binjak, peshore, ujor. Apo e shëndent, hënën ose Afroditën, që janë më të rëndësishme, sepse Afrodita është planeti i dashurisë. Atëherë, këtë kam për gocat në këtë shenjë. Disa të tjerë, po prisni ndoshta të takoni dikë që është larg ose doni ju të bëni një rrugë. Dhe do ta bëni, po kujdes do thosha, mos të merrni vendime të nxituara. Mendojini mirë gjërat sepse do duhet të merrni një vendim të rëndësishëm. Dhe duhet ta mendoni mirë çdo gjë. Sidomos nëse ka të bëjë me çështje pune. Ndonjë vendim, diçka që do duhet firmoset, të kërkoni apo të jepni diçka, do thosha kujdes. Kujdes në vende pune, ndonjë përplasje, debat, që mund ta shkaktojnë me qëllim të tjerë, që ndoshta janë xheloz për vendin tuaj të punës, duan ta kenë ata atë vend, situatat janë të ndryshme. Por dhe në marrëdhënie personale do thosha këtë periudhë kujdes, mos të krijohen situata apo përplasje debate. Disa do keni një vizitor të papritur, por do jetë për mirë. Disa keni një marrëdhënie me diferencë në moshë dhe do thosha që janë gocat më të rritura. Dhe djali të jetë në shenjat e ujit, e shikoj, gafore, akrep, peshk. Është adhurues i madh i juaj ky goca, që është më i vogël në moshë, sillet shumë herë me papjekurinë, më të shumta të rasteve të thosha, por ka shumë pasion, për disa ka dhe ndjenja. Ky djalosh. Ju goca mund të jeni dhe të martuara. Dhe shikoj që do vinë ndryshime të rëndësishme. Disa do vazhdoni, disa do ndajeni. Varet nga situata e secilës, sepse është e përgjithshme. Po që do vinë shumë ndryshime të rëndësishme. Në çështje pune, në përgjithësi, pa përmendur shenja horoskopit, shikoj një kompletim për më të shumtit. Do arrini në një vend që dëshironi, në një vend pune, do arrini gjendjen ekonomike që ndërroni, shkollën, studime, dikush tjetër me diçka me dokumenta apo ligjore, firmosje. Shikoj një zhvillim shumë të mirë, një kompletim, siç thash, ndryshime
të rëndësishme pozitive, fillime të reja për shumë nga ju. Në përgjithësi me rrotën e fatit ndryshojnë gjërat për mirë, të largosh çdo gjë negative, çdo pengesë, do largohen gjërat negative dhe do vinë gjëra shumë të mira pozitive. Në çështje familjare, disa do kenë ribashkim familje, kush ka kaluar kriza, ndarje. Ata që janë në lidhje mund të vazhdojnë në një diçka më serioze, më zyrtare, ndoshta të krijojnë familjen e tyre apo të bëjnë fëmijë. Në përgjithësi janë shumë pozitive energji të gjitha. Dhe secili merr nga parashikimi ato që mendon se i përshtatet me situatën e tij. Atëherë, për mbretërit e zjarrit, pra djemtë në këtë rast në shenjat e zjarrit dash shigjetar Luan, apo si shajë përpara ascendentin Hënën apo Afërditën, do thosha kujdes me varësit, disa me lojrat e fatit, me alkoolin, apo edhe me nervat. Do thosha në përgjithësi kujdes, disa nga ju ndjeni të bllokuar diku, po kaloni diçka të vështirë, por që po e mbani brenda vetes. Disa të tjerë në çështje pune lodheni shumë dhe mendoni se nuk po arrini të stabilizoni diçka, të arrini atë çfarë doni. Por edhe këtu, edhe në këtë situatë, shikoj zhvillim pozitiv, arrini aty ku doni dhe keni prapë ngritje ekonomike, të largoheni nga kjo gjendja e bllokimit me kartën e djallit, kryesisht djemt, por edhe vajzat, dhe edhe nëse ka të bëjë me ndonjë marrëdhënie, mund të ketë diçka paralele, do thosha kujdes, por që prapë shikoj të zhvillohet pozitivisht, shikoj takime, t'i ka përceni vështirësitë dhe në përgjithësi të shkoj çdo gjë mirë. Por që do thosha kujdes edhe nga rrethi juaj, miq, koleg, ndoshta edhe familjar për disa. Varet. Në çështje shëndetësore nuk shikoj ndonjë problem. Vetëm me kartën e djallit, pa kujdes me nervat dhe në përgjithësi çdo gjë mirë. Çdo situatë e shikoj të zhvillohet mirë. Nuk është se shikoj ndonjë problem, diçka që nuk zgjidhet. Por gjithsesi energjitë janë mirë. Do shtoj dhe disa karta nga Lenormand. Të shikojmë. Të hedhim këto karta të shikojmë çdo na thot. Unaza. Disa do keni fejes, martesë, disa do merrni një propozim, mund të jetë edhe në çështje pune, jo patjetër marrëdhënie personale. Shumë kartë mirë, shumë zhvillime të mira. Për disa mund të jetë ribashkim. Kryesisht goca po vjen princi, ta themi kështu, që t'ju jap unazën goca. Letrat po kapen rastësisht dhe kjo duket. Nëse e themi për çunat, pastaj mund të merrni një përgjigje nga personi që ju intereson. Një përgjigje që keni kohë që e prisni. Një përgjigje pozitive, normal. Jo thjesht një përgjigje, por përgjigje pozitive. Për disa shikoj fëmijë, pra ose shtatzani, sidomos për ata që e dëshirojnë, ose do merrni një lajm të mirë nga fëmia juaj, ndërsa për disa të tjerë është krijim familje, është gëzim dhe do lind diçka
shumë e mirë dhe pozitive, një zhvillim shumë i mirë pozitiv. Dhe kjo është më tepër në çështje personale, në marrëdhënie personale. Dhe përderisa kjo në radhë në çështjet personale e sentimentale, do lexojmë dhe disa mesazhe se e di që ju pëlqejnë. Do i drejtohem më tepër gocave, e kam thënë, çunat i kthejnë për vete nëse duan mesazhet. Atëherë, dale se nuk duket. Mos ke frikë, jam unë këtu, thot. Mbani ato që doni nga mesazhet. Janë disa momente që të shmendem të takoj, thot. Dhe këtu kishim takim. Në dashuri rëndësi nuk ka mosha, as distanca, por kimia që ekziston. Goca thash më përpara për diferencë në moshë, por dhe për distancë. Nuk ka rëndësi, thot, diferenca në moshë, por kimia që është në një marrëdhënie. Mbajeni këtë. Qa thot këtu? U mundova të vrapoj larg teje, por harova që ti ishe brenda meje, thot. Sa e bukur. Sepse disa janë munduar që të ndahen, po që nuk ja kanë dalë. Do hedhe dhe një, u kthyen vet. Janë 4 mesazhe, do i shikojmë, do i lexojmë. Atëherë, dua një ditë të zgjohem dhe trupi im të jetë atje ku kanë qenë mendimet e mia, netët e shkuara. Është e pamundur, tha krenaria. Është e rrezikshme, tha eksperienca. Është e kotë, tha logjika, mundohu pëshpëriti zemra. Prit, Zoti di çfarë bën. Dhe kjo është një mesazh shumë i rëndësishëm, ta merrni gjithë, ta mbani. Dhe fundit janë fjalë që nuk thon asgjë dhe ka heshtje që thon shumë. Uroj të kenë pëlqyer këto mesazhe. Le të shikojmë edhe disa shenja të horoskopit. Kë kap më tepër 1 minutë sa t'i ndaj shenjat veç, t'i përzi dhe të zgjedh. Rastësisht 4 ose 6 më mirë. 1 minutë. Normal është për të gjithë, po që shenjat temi ka pak më tepër. Dhe si që thash, në këto 6 që të zgjedhim, është shenja horoskopit, është Ascendenti, Hëna dhe Afrodita për çështjet personale. Atëherë, tu kemi shenjat, do i përzim dhe do zgjedhim. Rastësisht 6. Pengon pak leukoplasti për kapjen e kartave, po nejse. Do i hap në këtë mënyrë. Dhe do zgjedh 6. Të 1, 2, 3, 4, 5 edhe 6. Ja të shikojmë tani kë shenja kap më tepër. Peshqi, dhe e thash goca më përpara. E thash për ju që keni lidhje me një më të vogël, është në shenjat e ujit, thash gafore, akrep, peshk.
Ja urdhëro. Vyqëresha. Ujori, goca. Ju thash juve në fillim. Thash në fillim mbretëresha e ajrit. Goca, ujoresha, mbajeni thënë. Peshore, gjithashtu shenjë e ajrit. Injak, që thash. Dhe akrep gjithashtu shenjë e ujit. Pra kemi shenja që thamë dhe në parashikim të ujit dhe të ajrit. Dhe mjena ra tokës, vyqëresha, mundet dikush ka ju që është në shenjë ujri apo ajrit të ketë e shëndetin, hënën apo dhe afërditën në vyqëresh për shembull. Nuk është se garanci e thash është për gjithë, po që më tepër për këto shenjat që thamë. Atëherë kaq, uroj të ketë pëlqyer. Pres komentet tuaja. Dhe ju falenderoj shumë të gjithëve. Të jeni të gjithë mirë.